Po flasim sot për shijen e ëmbël të ngrohtë dhe që përcjell shumë përfitime për organizmin. Kanela, jemi në studio me Florin dhe pasticherin e ditës së sotme që po na kënaq me thënë të drejtë. E ordi. Kalove me sukses pjesën e parë, tashmë ikën emocionet, nuk besoj se ke më, kështu që vazhdojmë me recetën. Vazhdojmë direkt me recetën e dytë, që është pjesa e kekut me kanellë. Keku me kanellë përbërësit janë është gjalpi, po prapë, është sheqeri plurë, është mielli, kanella që është përbërësi kryesor, janë arat, vezët dhe pjesa e fryrësit. Tani çfarë ndryshon këtu nga receta e parë, domethënë nga një kuki në një kek, se s'po e kuptoj domethënë çfarë? Pjesa ndryshon nëse do ta shikojmë këtu ka më shumë yndyr. Në yndyr vjen një pjesë më e lëngshme. Pjesa e thatë është më pak se e para. Pra ka më pak miell, më shumë. Dhe kështu ndryshon komplet struktura ajo që tham dhe te pesha. Që me pesha duhet të jemi eksakte sepse ndryshon struktura e produktit. Tani masat që kemi në këtë rast sa janë? Masat është 90 gram gjalp, 90 gram sheqer plur, 100 gram miell, 30 deri në 40 gram ara, 15 gram kanell, 3 kokra vezë që janë diku te 150 gram, edhe 12 gram fryrës. Bukur shumë. Sa bukur i shpjegon, ha? Si më qenë pas të qirë. Ëmbël. Mirë, nisim nga puna. Fillojmë nga puna. Fillimisht gjithmonë fillon me gjalpin edhe me sheqerin plur. Po. Atë që është fituar Flor sot, Unë nuk e di pse erdha sot, mund ta kisha bërë të pushim. Mos të bësh me miell fare, mos bësh pjesë hiç. Manderoj kjo rrapsje. Manderoj me të të drejtën. Dhe kemi biskotat në furë, janë biskota shumë të veçanta që do t'i servirin vetëm pas pak, për 15 minuta ato bëhen gati, duke kaluar në pjeke me 170 gradë. Me zi po presti provojmë si do jenë. Dhe një këshillë e veçantë ishte që biskotat, topsat e biskotave, t'i bënim, t'i linim lartë njëra tjetrës për arsye, na e shpjego Sepse në shojnë? Për arsyen sepse kukisi si veti të ti ka që hapet dhe qajet si biskot. Është veti e kukisit, kështu që nuk mund t'i afrojmë bashkë, sepse nuk mund t'piqen dhe ngjiten me njëra tjetra. Po ato kukisit me letra që futen letra brënda kështu me... Ato janë industriali. A, janë industriali, e? Ato që thyen a njëzë, ke pratur janë shumë famshme të në Amerikë. Thyen edhe ke një top letër brënda që thotë do gjesh burë, ose do ose fati, do shpenzosh. Ose kulat që jonë që ke lekët brënda, ke lekën brënda. Po, fix. Ato që nga një industriale, pra nuk u bëkan do të thotë e ordi. Jo, mund të bëjmë, por nuk zjasin aq, jo, nuk zjasin aq kosa mund të zjasin ato. Ato kanë një lloj date, skadence të gjitha. Kurse një lloj biskote mund të variojë në 5 ditë deri në 10 ditë. Tani, më shpjego pak, se shohim disa biskota, unë tani nuk e di ndoshta po bëj një pyetje që me gjithë të nuk ka problem. Biskotat që keni vendosur nga forma, mua më kujtojnë dhe disa biskotat të tjera që në sipërfaqe i vendosin një alë, një bajame, një lajtin. Kur e vendosim arën, bajame, lajtin, sepse ajo digjet zakonisht? Jo. Në çfarë, apo ta vendosim që janë, këto janë biskotat veçanta? Jo, në përgjithsi, duke qënë se i e pasi që. Në përgjithsi ara ose qërshia ose diçka vjet po në të njëti moment që futet në furë, për arsyen e vetme që e ke pa pjekur bajame dhe kur piqet merë një aromë të veçantë. Sepse këto biskotat në përgjithsi nuk duan një temperaturë më shumë se një kohë më shumë se 10-15 minuta. Ah, okej, kështu që jemi në regjë. Tani më shpjegove një mua një pikë pyetje shumë marë. E kam përgabim mund, që më është djegur. I ke vënë që në fillim, po normale që të digjet. Anjeza, pyet, më të kam thënë më merë në telefon kur ke kështu probleme. Tani, ti vetë si pasi qërë, aha, biskotat e gatshme? Unë si ha fare e mbërësia, si me qërë. Si ka mundësi? Sepse duke punuar gjithë ditën, vetëm nga aromrat nuk mundesh do të që të vazhdosh. Vetëm për të provuar, për të degustuar më shumë. E kuptova. Pra nuk i preferoj e fare dhe nuk ja vlen të vazhdojmë bisedit me të pikë. E di çfarë më kujtua tani? Receta e famshme si na bon. A, sa e një është ajo. Me kanel është? Po. A i është e këtë? Si na bonit? Po. Amerikanët e kanë si tradit. Ka ardhur dhe këtu në Shqipëri. Dhe këtu janë disa vende që e bëjnë. E rëndë shumë ama. Shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Në përgjithësi. Ja toleron vetes njeriu njëherë në 2 ditë ta hanë si na bën. A dita bësh recetën e si na bën? Por receta nuk është se mund ta jap tani për momentin. Okej. Okay. Është si procedurë pune, është pak a shumë si biskoteria, nuk është se ka diçka të veçantë. Unë jam shumë i shqetësuar për mbarvajtjen e kukisit ton. Po u bëka, edhe po u çaka. Gjalpin me sheqerin. Do të shtojmë për bërësit e tjerë që janë? Po, tani vazhdojmë me pjesën e vezë. I shtojmë avash-avash, jo direkt. Avash-avash. Kështu vaj vegetale, kështu gjyrash nuk ka.
Jo, nuk ka. Deri tani në recetat e tua. Jo, s'ka. Asë shumë është të kontaminuar. Jo, nuk ka. Asë kondensuar. Kontaminuar. Kur kemi pasur teme në qumësit të kondensuar, se gjithmon përpichemi të bëjmë shaka me njërë njërë pasere, unë përpichesha të angatroja njëzë një dhe qumësit të kontaminuar. Por nuk e tha kura. Gjithë mëngjesit. Si s'na qerase me një ashur, jo njëzë. Ti e di që unë fiksimin e jetës time e kam të lidhur ngushtë me ashur. Ja. Ne, duke që sot jemi krit dembel në shtëpinë tonë, ne kemi vlerë të gatshme ashuren. E po tani në zorin bënim ashure vetëm për të hedhur kanell sipër. Sa të kesh, nuk ka problem, pirun me luk druri mund ta haja, nuk ka problem fare. Që ta hash avash avash. Faleminderit shumë. Hajde në menjë. Pa të mirë, inshallah. Për të mirë angzime dhe gëzuar festa. Mirë se na erdhe. Po, rrofë. E di ti që kanela është shumë e mirë për të larguar dhe aromat jo fort të këndshme të aparatit tretës të gojës. Pa, është. Ne zakonisht mbanim karafil në gojë para sa kohësh, deri sa nuk ishim zbuluar kanelën, por edhe kanela ka një efekt të çuditshëm. Edhe freski, ndërkohë që ndihmon shumë edhe për gjingjivat nëse do të bënim një masazh të lehtë për të nxitur qarkullimin e gjakut. Mirë, tani vjen procedura. Të pëlqen hashurja? Shumë e mirë. Sa të ardhë? Në kuptimin e parë të fjalës. Trevez, gjallë, sheqer, çuporien së bashku. Sheqer i pluhur. I lëm pak sa të krijohet masa kremoze dhe pastaj vazhdojmë ingredientet e tjera. Ndërkohë që një tjetër recetë do bëjmë në studio pas pak është panakota. Është e thjeshtë, e freskët dhe shumë e shijshme. Sidomos pas një dreke apo darke të rëndë, panakota është numër 1. A do t'i shtypim këto harrot apo do t'i hedhim kështu siç janë? Do t'i hedhim kështu. Është më mirë të hidhen kështu siç janë për arsye që në çastin që ti e kafshon kekun, merr dhe pjesën e harrës po prap. Kurse kur janë grimca nuk është se ndihet dai shumë. E kuptoj, shumë mirë. Ka lezetin e vet ndonjëherë ajo edhe kur të qellon ndonjë copë madhe harre anë dha. Ideja është të jetë e qëruar që mos ndodhin probleme pastaj. Ka rastitur që ka pasur edhe një top levore, nuk e çudi. Po, prandaj i thash këtë. Gjithë frikë ka ndonjëherë. Gjithmonë. Tani vazhdojmë me pjesën e fryrësit. Ja hedhim të gjithë masën, a? Po, është standarde. Është standarde. Biskotat janë në rrugë të mbarë. A marë në zgjidhje është kjo rrafë që ta keshë në kuzhinë? Po, shumë. Të zgjidh shumë punë. Pak të nuk mund të, në qofë se jenë një ambjent pune, pak të nuk bëndot. Nuk bëndot, e? Kurse në ambjentet e shpjes, pastaj mund të jetë pjesa për dëshirën që të kemi për të gatuar, mund të jetë pjesa që mund të abim dhe me duar. Nuk është asin gojë përbënë. Kështë e që ka dëshirë të bëjë brumë me dorë, me gjitha të, mund të ketë ambisa nga ato tradicionalit që duan edhe ndoshta ta shijojnë këtë pjesën e gatimit, atë brumin ndërduar. Sa shumë ja ka qarë hallin sot rrahjes. Opa, Razilja. Erdhën biskotat në shtëpinë tonë. E shpejtu bën? Hapi një. Jo, edhe pak kam për shtypje. Duan akoma. Edhe një 5 minutë. Dashka edhe një 5 minutësh. Ndërkohë që ne bëjmë edhe shtrimin e kekut dhe shtuarjen të miellit edhe të arrave. Tani i shtojmë pjesën e kanellës. Rreth 30-40 gram kanell, që jep edhe ngjyrën e bukur, edhe shijen e veçantë. Mua gjithmonë më pëlqen shumë molla e kombinuar me kanellë. Më pëlqen shumë një kek me karrota dhe me kanell në brëndësi. Ty çfarë pëlqen? Ti kështu thua për të gjitha. Ta e mirë ka shurja një dhe. Të dashkë. Kjo rovë që i erdhe me këtë rafë, se në zhjithë e punë. Ja, se në recetën tjetër nuk do të apërdorim rafëse. Jo, e di ku është e mira. Dhe më thënë se me këtë rafëse në gjithë mund të bëjmë punë është të zbërthesh formullën dhe të edhesh masat e sakta. Pa. Ndryshe që kuptim të kishe, ishim bërë gjithë pas të qerë, ishim lirë një rafëse. Qëfar nga ka ngellur pa hedhur tani e ërtë? Tani është pjesa e arave dhe pjesa e mjellit. Shim, atere që mos të bëjmë shumë shumë, mund të arrajmë mjellin dhe arat me rafse? Tani i ku mbaroja një. Jo, mjellin dhe arat do bashkojnë të... Po pra, jo, në momentin që do hedhim mjellin dhe arat, i rajmë me dorë?
Me rase apo? Nuk ka problem se është punë një minutë. A, një minutë, okej, mirë. A një dhe ka allin e zhurmës, se na interferon në truf. Odhëm dhe arat, bukur. Edhe arat dhe ullim shpejtësin e rajes që të mos të shpërbëjmë arat, e? Po. Po me bajame, mund t'ishte kjo për shumë, apo? Ta, me bajame mund t'bëje diçka tjetër, jo këtë, eksaktisht. Jo, jo, jo. Po ka një edhe kur e hodhën e se kisha më dinu? E hodhë për parë, në basi kishtë raur edhe vezët. Ishte e biskotat. E unë bak të fakt. Në basi kishtë raur vezët, e hodhë dhe kanelën. Dhe të thamë është fakti që si gjitha mërësirë të njëzë janë të lidhur angusht me kanelën. Ishte vërtet? Me kanelën dhe me vanilje në disa raste, po unë deri shumë vo nuk i ndaja do të kush ishte kanelë dhe kush ishte vanilje. Si shije, se ti e di që unë përveç se janë daltonik, nuk daloj edhe shijet me njerë. Dhe mos pjesë në gjyre. Pa, e përshpaka të shpatullën e gomës. Pa, pa tjetër. Kemi edhe një spatull tjetër nëse të duhet. To janë ato amerikane, se ti ndoshta s'na ke ndjekur. I ka cjela njëza Kastile kur ishte në Amerikë, që vajte në Las Vegas. Përveç se bleu disa veshe shumë shtrenda, bleu dhe këto. Letrën e furës. Letrën e furës. Nuk e kemi këtu për momentin, po mund të vendosim edhe paletër fure, sepse e kemi shumë të mirë këtë tapë. Me vaj. Me vaj ose me gjallë. Me vaj që të rëshka së kolaj. Me furqen që kemi sjellë nga... Po nga Amerika. Nga Amerika. Na pra se zbëma zgjësot. Edhe vendosim më pas brumin e kekut që kemi realizuar, një brum shumë i mirë ky, me vezët e rahura. Çdo gjë ka shpikur frëngu. E, si ma do, edhe kjo, si quhet kjo mbajtës e keku, pjekse? Kjo është më shumë mbajtës e keku, ose për pandi Spanjat mund të bëjnë këtu të realizojnë shumë mirë. Ne sot kemi një mas të vogël, nuk është ideja që po, të mbushet të shumë. Edhe ndërko brumin e kemi realizuar shumë thjesht me shiqer pluhur të cilin e kemi rahur me gjalpë, më pas i kemi hedhur tre kokra vezë, i kemi hedhur sasin e kanelës, kemi hedhur arat edhe në fund fare mjelin. Tani kjo do fryet shumë? Kjo do fryet disi, nuk është se do fryet shumë. Ideja e kësaj, pastaj ne mund që mund të sugjeroj më është pjesa ose me shiqer pluhur lartë, ose edhe mund të shërbetosim si kërë. Për mua asë njëra asë tjetëra, do ishte më mirë këshu më... Edhe sade, edhe sade. Me një filxhan qaj, si që përqene njëzës kur qajtë me gjumi, do shkonde shumë. Shumë mirë do ishte. Unë në fakt, kohët e fundit kam filluar që... Të flesh më pak. Edhe kanelën, ta përdor tek kafeja e mëngjesit. E ke parë sa bukur ma bën keti tek bari i Top Channel. Hedh kafen, për pare se të hedh qumshtin, vendos edhe një shtres me pluhur kakao. Po, madje një ditë... Me pluhur kanelë. Madje një ditë s'kishte kanelë, se i doli vetë, ja bëri me kakao dhe... I tha një zërë mire këja një zërë, me kanelë të kam bërë dhe sot. Edhe më pas hedh qumshtin, ndërkohë që dhe në si përfaqe, bëm pastaj dekorin me kanelë. Ta ta ashtë. Njëza, je, yeah, u. I shkruan kështu deklarata dashuria, njëza, you are the best on top, se që nga trona jo në angusht. Jemi gati. Po, gati. Gati. Jemi gati për të servirur edhe biskotat, nëse ne do ishim në shtëpi me fëmijë të vegjël, mund të jepnim edhe forma të bukura, kryesisht të bredhit, apo... Tani vazhdojmë pjesën e kekut që fusim në furë. Biskotat i kemi gati, edhe është momenti që ne t'i vendosim në pjatë. Këto biskota janë fantastike, janë shumë të thjeshta për t'u realizuar, mund t'i bëni vetë në shtëpi. Ja, këto boli ke për t'ja treguar botës. Pritë sepse janë të nxeta. Kushta, ja mund jenë të nxeta për ty, po jo për... Jo për atë që ka shpikur zjarën. Ja, shumë të mira. Të lumë që nduar. Rëfsh, ja. Shumë të mira. Ndjetë kanela, ndjetë gjalpi. Të gjithë për bërësit. Voilà. Edhe bajame, ndjetë shumë mirë. Të lumë që nduar. Si kur se premtuam, të t'i hidhnim në pjatë të kuqe. Brava njëre, më përqeve shumë të si funksionaj e gjithë kjo procedurë. Tani, ti e di shumë mirë që...
si ndikon në kanela të buzët, të kozmetika, të biokozmetika? Unë e di shumë mirë, por le ta ndjekim se mësojmë çdo ditë gjëra të reja në emisionin tonë. Ne do të vijmë të qëndrojmë në studio, por ndiqni efektet e kanelës në biokozmetik. Përshëndetje, sot do të flasim për vetit që ka në lëkurë kanela. Është një produkt i cili në kozmetik gjen përdorim goxha të gjerë. Ne përdorim kanelën në shumë produkte që ne përgatisim handmade, kryesisht në sapunet antibakterial. Kanela ka efekt shumë të mirë në disinfektimin e lëkurës, ndihmon shumë në qarkullimin e mirë të gjakut dhe të limfës, duke bërë në këtë mënyrë që ne të kemi një fytyrë të pastër dhe pa problematika. Kryesisht, kanela përdoret në ato raste kur lëkurat janë të irrituara, duke qenë se ajo ka një efekt shumë të mirë antibakterial dhe disinfekton lëkurën. Gjithmonë, duhet patur kujdes sasia, përdoret në një sasi shumë të vogël dhe kombinuar me produkte të duhura që ajo të mos japi më vonë irritime dhe të prishi balancën e pH-it në lëkurën tonë. Një përdorim të gjerë, kanela ka në sapune të ndryshme, sidomos të kombinuara me dyllblete dhe me vajra bimor, ku kanela zbutet dhe jep një efekt shumë të mirë në rigjenerim dhe në pastrim të thellë të lëkurës. Pashtu e përdorim në vajra dhe në kremra të ndryshme për trajtimin e striave dhe të celulitit, pasi është produkt i cili ndihmon, siç e tham dhe më herët, qarkullimin e mirë të gjakut dhe vën në lëvizje qelizat tona indet viamore për të bërë në këtë mënyrë shkarkimin e lëndëve toksike që akumulohen në zona të ndryshme të lëkurës, sidomos mos në pjesët e kofshëve ku zakonisht celuliti apo striat janë më të theksuara dhe janë zona ku lëkura nuk tendoset, nuk tonifikohet mjaftueshëm nga ushtrimet ndryshme që ne mund të bëjmë, ndaj kanela na ndihmon shumë, pra kryen një funksion shumë të rëndësishëm në këto produkte ku ne e përdorim. Sot do të përgatisim dy maska, një për fytyrë dhe një për trup, ku produkti bazë do të jetë kanela. Do ta fillojmë me një maskë për fytyrën, shumë të thjesht dhe me produkte të cilat ndodhen në shtëpinë së cilit nga juve. Do të përdorim një lugë gjelle me mjalt të pastër dhe gjysë luge me kanellë. E aplikojmë në fytyrë të pastër dhe maskën do ta mbajmë 15 deri në 20 minuta, që ajo të arrijë të veprojë dhe të japë efektet e veta, edhe për zbutjen e lëkurës fal mjaltit, edhe për efektet e veta antibakteriale dhe rigjeneruese. Sugjerohet të përdoret një herë në javë, jo më shpesh, pasi është kanella ka veti të forta dhe mund të japi acarime të lëkurës nëse ne e teprojmë mesas. Maska e dytë që do të përdorim është për trupin, kryesisht për problemet me striat dhe celulitin. Kanella ka efekt shumë të mirë, siç e theksuam edhe më herët, për rigjenerim të lëkurës, njëkohësisht vënë në qarkullim indet viamore dhe lëndë toksike të cilat akumulohen në trupin ton. Do të përdorim argjilën jeshile, e cila është e njohur tashmë për të përfshirë qelizat e vdekura dhe papastërtitë nga organizmi jon, nga lëkura. Për përgatitjen e maskës do të përdorim dy lugë të mëdha të argjilës jeshile. Do të përdorim edhe një lugë me kanellë. Do të shtojmë dhe do t'i përzijem së bashku kanellën dhe argjilën. Ta përzijem për disa sekonda derisa të arrin të përzijen të gjitha bashkë, që kanellat mos në angelet vetëm në pjesë, në sasi të vogla të maskës. Shtojmë dhe ujë, do të shtojmë e sytë derisa masa jonë të marri formën e baltës dhe të bëhet e një trajshme. Pasi e kemi marrë masën e një trajtshme të maskës, do t'i shtojmë dhe një lugë me vaj kanele. Mënyra se si e përfitojmë vajnë është kanel
e pa bluar dhe kanele bluar do të regjim në vaj ulliri për 25-10 dit. Ka efekt shumë të mirë edhe në tonifikimin e lëkurës, ndihmon shumë në rritjen e elasticitetit të saj. Në këtë mënyrë neve japim lëkurës edhe një pamje të re, pra e tonifikojmë atë njëkohësisht dhe parandalojmë krijimin e striave dhe të celulitit. Do ta përdorim në këtë rast një luk gjelle në maskën tonë. Vaj kanelës tonifikon lëkurën dhe ndihmon shumë në rritjen e elasticitetit të saj, duke bërë në këtë mënyrë edhe zbehjen e striave dhe parandalimin e krimit të striave dhe të celulitit. Kanela, përveç pjesës e efekteve që ka në lëkur, është edhe një produkt për aromaterapeuti shumë të mirë. Maska që kemi përgatitur për trupin tashmë është gati. Në lëkur të pastër aplikohet me një fursh në sasi të vogël në gjithë pjesën e kofshëve ku kryesisht ne kemi problemet e striave dhe të celulitit, mbështillet me një qese dhe mbahet për 2-3 orë. Pasi e kemi mbarë për disa orë maskën, do ta pastrojmë mirë, e lajmë mirë dhe shohim rezultatet. Dashur miq, sot po flasim në fakt për një produkt vërtet të veçantë që bukurinë e ka që tek dekori, tek aromaterapia, përmbajtja në qirin, në sapun dhe ajo shka është më rëndësishme edhe në organizmin tonë. Tani është fiks momenti të tregojmë vlerat e tij. Kështu që do të jemi në studio sot me Laver Strokën, mjekun alternativ i cili është disa herë që vjen në studion tonë dhe kemi besueshmëri të madhe për sa i përket çdo lloj recete që ai na jep gjithmonë. Përshëndetje Mister. Janë shumë të mira. Flasim në përgjithësi për kanellën dhe më pas na jep ato recetat të tua të veçanta për çdo grup mosh dhe pa. Sëmundjet që parandalon dhe shëron. Po. Cinnamomum quhet emri latinisht i kanellës. Kjo është një bim që ka një histori përdorimin në mjekësi disa mijë vjeçare. Po. Pra, ka një përvojë të gjatë. Si e till, edhe ato efektet e saj janë efekte të konfirmuara, sepse janë provuar gjatë. I kanë rezistuar kohës. I kanë rezistuar kohës. Qoftë të mirat, qoftë edhe ato të këqija që janë identifikuar dhe të honë jepen ato këshillat e caktuara. Se ka dhanë negative, kanë dhanë negative, po. Nuk është plotësisht me gjitha të mira, por në qoftë se përdoret me kriter nga njerëzit, atëre ajo kuptohet që është shumë e dobishme në organizëm. Së pari, si që thatë edhe ju më parë, që është një bimë aromatike. Pa. Dhe kjo dukurie saj, kjo efekti saj, është shfrytëzuar për përgatitjet dohon ushqimore, si ëmbëlsirat, frutat, veçanërisht molla, që preferon shumë kombinacioni me mollën është i veçantë. Dhe pastaj në drithrat të ndryshme, të përdoret. Edhe në bulmet, po. Përdorim po. Plus pastaj është përdorimi në kozmetik. Në kremëra të ndryshme, në stomatologji, në klinikat dentare, përgatitje të tjera. Preparateve të ndryshme. Përgatateve që bëjnë veshjen e dhëmbëve. Kjo përmban disa vitamina. Sidomos vitaminën K, e cila ka një efekt të veçantë në parandalimin e osteoporozës dhe në ruajtjen e piksjes së gjakut, pra në parandalimin e hemoragjive që mund të ndodhen qoftë nga aparati tretës, të njerëz që vuajn për shembull me hemoroide, qoftë të njerëz që vuajn me çrregullime të periodave të përmuajshmeve, femrave, menstruacioneve, qoftë edhe në hemoragji prej plagëve të ndryshme. Prandaj, kjo shfrytëzohet ky përbërës që ka vetë kanella. Element të tjerë, më falni, është kalciumi, i cili po ashtu ndihmon në sistemin kockor.
në formimin e një kocke shumë kocke më të fortë, i parandalon ato zbutjet kockore, dohon që në emër timin shkencor quhen osteoporoza. Ose ata që vuajnë nga artriti mund edhe të ndihmojnë. Po, dhe në artriti është shumë e vërtetë që ka efekte mbrojtës në këtë prishjen e lëmushmërisë kockave dhe njëkohësisht ndihmon edhe te dejtë e dejt në formimin e forcisë të tyre, që njerëzit të mos t'i kapërcejnë shpesh këmbët. Ne po përmendim në fakt njësër probleme shëndetësore, por në që formë duhet a marim ne kanelën që t'kemi efekt të me njëhershëm për të shëruar apo parandaluar këto sëmundje? Së pari, duhet kuptojmë që krahas këtyre që thamë, për elementve mineral, zinkut, magnezit, kalciumit e tjera, kjo ka një përbërës, vaj i saj, që është eugenoli. Pra, mund të meret vaj i saja, ose mund të përdoret direkt kanela. Por të vaj, duhet jemi shumë të kujdesim, nuk duhet kaloj kur nga 120 mg, sepse në qovë se kalon në dozat larta, ajo mund të japë qërgullime në falë të rënda, duke dhënë deri në konvulsione, pra të kurrje lëshime, sëmundjet konvulsive, ta mamë si sëmundje e tokës. Ky përbërës, pra eugenoli, ka një efekt kundër mikrobeve. Po i përdorur, kuptohet me kriterë, me dozat caktuar. Pra është antibakterial. Antibakterial. Dhe ky është bakter vrasës, dohon. Bën mund të përdoret për dezinfektime ndryshme. Kështë për... Nësaj të aromës ka përshmë dhe aromës të fort. Kundër mykeve, antimikotik. Dhe të myket, ky është vrasës plotësisht. Dhe kjo veqorie tia, si vrasës, si mykeve, përdoret, më falë, edhe në agrikulturë. Për spërkatje? Për spërkatje, kur kemi mykoza dhe kërpudha. Se është dhe antikërpudhor, edhe antimikotik. Atere, këto i vret. Një tjetër gjë që është përdorimi me zinc i këti eugenolit, bashkimi eugenolit me zinc, formon një mas të fort që ndimon për të veshjen e dhëmve. Por, këtu gjithmonë duhet patur problem se ndo njëherë mund të ketë një priri alergjike të irritoj këto mukozën e gojës. Dhe shumë njerës thonë për shumë që kur përdora, savura protezën, unë fillova që të kem një këtë... Gjindjiva. Pata thonë filloj që të me irritohet ajo mukoza, pjesa jarguse e gojës. Dhe kështu që ata detyrohen të bëhen problem. Bëjnë mjeki me herpasere dhe më në fund identifikojnë që shkaku i vërtet është aji përbërësi që është vënë me këta. Në fakt, Laver, kemi dëgjuar shpesh le themi për të kurën e mjaltit me kanel. Janë shumë njerës që e preferojnë të përdorin atë në mëngjes, ka raste që e përdorin edhe për rënje në peshë. Tani, këj kombinimi, sa i vërtet është dhe sa funksionon? Ndo njerë hiperbolizohen shumë gjërat. Kanela ka ato veprime që, si që thashtë, te goja bënë ka një efekt aromatik. Ka efekt në metabolizëm. Pra, kjo ndikon në shkryrjen e yndyrës kjelizore. Dhe duke bërë këtë shkrije të yndyrës kjelizore, e pastron kjelizën dhe fillon të siguron një freski dhe vonon plakjen. Sepse vetë kjo dhjamosje kjelizës është shkaku i dëmtimeve të rëndan mëlqi, është dhe shkaku i dëmtimeve në muskulatur, plogështis, plonë plekëris, parakoshte, është edhe i sklerozës. Prandaj, duke përdorur këtën, dohën, në gjatë djetës, ka një efekt shumë të mirë mjërë. Kjo ka një efekt edhe në sheqerën natë, sepse... Po, sugjero edhe për diabetikët. Dhe për diabetikët. Por, efekti saj të sheqerën natë ka të bëj me rritë ndjeshëmërin e insulinës tek indet muskulare. Pra, e bën më të letë kalimin përthithjen e sheqerit, ati e përmezve primit insulinës. I bënd të ndjeshë, që do mos të njerëzit e shëndosh. Që njerëzit e shëndosh e kanë ndjeshëmërin e indeve të insulina e kanë të dobet. Prandaj, përdorimi i kësaja, gjithmonë në doza shumë të kufizuara. Sa për shëmbull, një majluge në dit? Mund të kalosh nga ato 2-3 deri në 5. Jumë shumë se 5... Lukë të vogla kafeje? Jo,
Miligram. Nga ato të gatshme, copëtat gatshme, ose me lukë kafes, këtu logaritet që të mos kaloj kur nga një gram. Në qofse bëhet trajtimi diabetikut, me lukë kafeje të përcaktoj masën. Një lukë kafeje e mbushur plot, me maj, dohën mund të marrë deri në 3 gram. Shtu që ta logarizim vetë se sa mund tjetë 1 gram. Duhet jetë, 1 gram do tjetë 1/6, duke kaluar thikën mbi ta. Pra, gjithmonë sa më pak, sepse diskutohet i kur përdoret në sasit madhe, mund t'jap ato efekte anësore që thashun. Veçanërisht të njerëzit që kanë përdorin hollus të gjakut, si kumarina. Bashkëveprimi me kumarinën mund të bëjë që të japë një dohën prishje të efektit saj dhe çakordim të... Çakordon efektin dhe prishje ekuilibrin në organizëm. A shkakton alergji kanela? Kanela është e prirë për irritime në lëkurë dhe njëkosisht është dhe prirë alergjie. Prandaj, edhe sot, përdorimin në parfumeri dhe përdorimin në kremëra dohën është i kufizuar për vetë këtë efekt të sajtë. Një tjetër gjë që ka kjo, ka efektin tonizus në sistemin nervor. Por, përsa i përket në aparatin tretës, kjo ka një gjëtë veçantë të stomahu. Personat që vuen që kanë plagë në stomah, duke përdorur kanelën, her pasere gjatë ditës, dohon 2-3 her dita, kryojnë mundësi që të mos prodhohet shumë acid kloridrik. Dhe kështu që kjo bën që të mbrohet koza shtresa jarguse e stomahu, nga formimi i plagëve, pra nga mahisjet kronike, nga mahisjet akute, dhe nga plagët e stomahut ose ulçra e stomahut që i thonë. Prandaj, shumë kjo që nga një zgjidhje për ata që vojnë nga ulçra. Po, është një ndim kjo. Prandaj, tek ata këshillohet që të përdore shpesh. Ta marim shtu në formën e plurit, apo ta tresim në ujë ose në... Jo, mund ta përdorësh direkt, të e mbanë në gojë, kështu dhe ajo i lëshon efektet e saja. Një tjetër efekt është edhe efekti antikanceroz. Në qeliza kanceroze të tubit tretës është vërtetuar të zorës trash, sepse kjo ka një efekt bombardus të tyre, pra dëmtus, frenus, dhe kjo efekt është i njohër plotësisht. Kurse në mushkëri, kjo ka një efekt kundër mykeve, kundër disa mykeve që sëmundjet mykotike dhe mushkërit janë të njerëzit me rezistencë shumë të ullur, ata që kanë përdoru antibiotik për një kohë gjatë, dhe duke përdoru këtë, krijoj mundësi që ato të mjekohen shumë mirë, sepse ka një efekt të shkëlqyshëm në myke. Po duke u bërë 3 herë ditë. Tani Flori ka parë diçka aty. Një pikë e fundit në letrën e Laverit është me shkronja të mëdha me sida. Është e vërtetë kjo që ndihmon? Kanella është e vërtetuar sot që ka një efekt dëmtues, pra frenues mbi efektin mbi virusin HIV-AIDS. Virusin HIV-AIDS ose virusin e imunodeficiencës fituar, virusin 1. Prandaj, kjo jepet në këto dhe është provuar që ka një efekt shumë të mirë. Pra, trajtimi është bërë një numrit masë pacientësh. Tani, kjo bëtë për kurimin, le të themi, të mbajtjes në jetë këtyre personave që janë të prekur, apo të eliminimi përfundimtar? Jo e eliminimi përfundimtar, por duke frenuar këtë, dohën bënë që sëmundjat mos jetë agresive dhe personat janë më të mbrojtur me jetë më djatë. Përsa i përket nënave shtatzanë, fëmijëve dhe një këshill... Duhet kujdes të nëna shtatzana. Dhe sidomos të fëmijët e vegjil, sepse 9-2 vjeç kjo ka irriton, mund të irritoj lëkurën. Dhe mund të japë gjendje alergjike, dohën që mund të jenë shqetësuese për një familje. Bukur shumë. Besoj, kemi thënë të gjitha. I thamë të gjitha pikat, një nga një. Ne të falenderojmë shumë që ishe me nesot në studio. Gjithmoni këndshëm dhe shumë specifik në të gjitha ato që trajton. Gëzuar festat dhe mirarsh në vitin 2018, ndërkoj që ne do të ndjekim reklamat e vijojmë të gatuaj me kanel. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.